Mirë, ne tani më ndajmë më pak se 30 minuta nga nisja derbi të parë për këtë sezon që do të mbahet në stadiumin Erol Benja i 175 në histori në fakt mes Tiranës dhe Partizanit. Shihet edhe nga pamjet me një atmosferë elektrizuese që e përcjell sigurisht edhe me informacione në këtë moment e në një komunikim të drejtë për drejtë Ernest Korçi. Përshëndetje Ernest. Ravena, përshëndetje. Ndodhem në një nga krahët e stadiumit të Erol Benja ku po vijon që prej orës tashmë futja e tifozëve në stadiumin kombëtar për këtë sfidë të parë derbi që do të zhvillohet duke nisur nga ora 20. Duhet thënë se na presin shumë derbi në vijim, janë sigurt edhe tre tjerë pas këtij, duke qenë se Superliga zhvillohet me 4 faza, por gjithsesi siç e kemi mësuar nga sezoni i kaluar, kemi edhe fazën Final Four ku përcaktohet fituesi i kampionatit dhe ku duhet theksuar se Tirana sezonin e kaluar mungoi. Për të qëndruar pak tek atmosfera, duhet të mërvena se ndoshtë në krasim atë që prite ka një atmosferë disi më të mirë dhe më elektrizuese për këtë takim, por që gjithsesi nga vitin e vit dalohet pak si zbeje përsa i përket derbit të kryeqytetit, duke ju referuar numrit të biletave të shitura që shkojnë rreth 11.000 tifos që do t'jenë prezent nga të dy ekipet ditën e sotme për të ndjekur derbin e parë. Por diçka shumë pozitive është fakti se shpesh shuan tifozë të Partizanit dhe Tiranës që po futen së bashku në stadiumin Erol Benja dhe që do thotë se ato incidente që ndodhin në të kaluarën paktën në këto vitet e fundit nuk kanë qenë më. Përsa i përket pjesës së futbollit, duhet theksuar se Tirana vjen në këtë javë të 6 të kampionatit pas 5 barazimeve dhe do të kërkojë që fitoren e parë ta marrë pikërisht në derbi, në ndeshjen kundër Partizanit, në atë që është edhe ndeshja më me interes dhe më delikate për të dy ekipet. Por duhet theksuar se në vitet e fundit Tirana ka patur një ngërç kundër Partizanit, pasi në 7 ndeshje kanë qenë të kuqta, ata të cilët nuk kanë humbur asnjë dhe kanë fituar 5. Vetëm 2 barazime për Tiranën që sot në ndritimin e trenerit Bledi Shkëmbi shpreson që t'i ndryshojë statistikat dhe historia më pas të flasë për Tiranën që këtë vit vjen me revolucion, duhet theksuar pasi klubi Bardheblu ka një sër futbolistës të rinj nga sezoni kaluar, janë pak ato që kanë mbetur, ndërsa te Partizani është disi më ndryshe, të kuqt janë edhe nën kampionët në fuqi. Për të cekur pak edhe formacionet që janë publikuar pak minuta më parë me Partizanin që në port vijon me Shirko, ndërsa në mbrojtje preke se mbene Hadroj dhe Buxhelaj, në mesfush Mehmeti, Taipi dhe Rapaj, ndërsa në sulm do të jetë Ezeka dhe Tsarat që do të mbështesin sulmuesin e vetëm Bincuka që është preferuar sërish përpara Kristian Mba. Për të shkuar te Tirana në port është Gentian Selmani, portieri që tashmë është kthyer titullar në mbrojtje pas atij dëmtimit të kaluar dhe po jep shumë garanci, është futbollisti ndoshta më i vlerësuar aktualisht te klubi Gryqytetas dhe për të vijuar me Micin, Kolën, Dembele, Ismaili, Soler, Meta, Jonuzi, Hadjiu, Aba dhe Zhermuni. Në qartë, nësti, nuk e di, komentet e para kanë parë një skuadër si më favorite, ndoshta edhe përmes një për logaritjet formacionin që ti sa po citova? Në fakt Partizani e nisi favorit këtë përballje për disa arsye, pasi është skuadra që e ka ruajtur më së shumti grupin e vitit të kaluar dhe është ekipi nën kampion në fuqi. Vetëm në një ndeshje finale humbi titullin përballë Gnatias dhe duke qenë se ka patur edhe një verë me kupat e Europës, ka qenë ekipi më në formë. Por që gjithsesi në javët e para nuk është se ka marr aq pikë sa ka merituar. Në përqindje pikësh është më pak se sezoni e kaluar, por gjithsesi ka patur edhe ndryshime dhe shumë vonë ka ardhur edhe trajneri Veselinović nga Serbia, i cili ka marrë drejtimin e të kuqve vetëm pas fillimit të sezonit. Pra nuk ka bërë një fazë përgatitore, por që gjithsesi ai ka zgjedhur të mos ankohet dhe ka thënë se i pëlqen shumë grupi që ka në dispozicion dhe me kalimin e kohës edhe ekipi i Partizanit do të marrë fytyrën e këtij trajneri që gjithsesi në ndeshjen e parë ka arritur që gjejë edhe fitore
fitoren me klubin e Kuq Partizani. Ndër të tjera është ekipi favorit jo vetëm për këtë ndeshje derbi, por vetë faktin se edhe Tirana ka pasur shumë ndryshime, trajneri Bledi Shkëmbi ka ardhur Rishtazi dhe janë pothuajse të gjithë formacioni me lojtar të ri, pavarësisht se në port është portieri Selmani dhe mund të ketë një ose dy lojtar të tjerë të cilët janë nga sezoni i kaluar, po më shumë se 80% janë e përbër Rishtazi. Faleminderit Nesti. Faleminderit për raportimin, patjetër për çdo të re, për zhvillime dhe sigurisht në fund për rezultatin do të jemi sërish së bashku. Punë të mbarë.